Përshëndetje krejtve, shpresoj që jeni mirë. Uh, u bo një kohë që nuk jem pa. Për qëta po du me ju falënderu për secilin prej juve që më keni nejt afër mu edhe familjes tem në këtë periudhë shumë të vështirë. Për mu ka qenë e rëndësishme që në këtë kohë me nejt larg rrjeteve sociale, e, mu marrë më shumë me veten, edhe normal me familjen tem. Qysh do koftë, ju kom pas në men edhe në zemër që keni pas ju mu. E po shfrytëzoj rastin këtë video me me ua uru vitin e ri krejtve. Inshallah keni shnetin, lumturinë edhe familjen se tjerat këtë bohen. Si përfundim deshta me ju kallzu që në vitin 2026 në janar kthehna në muzikë aty ku e kom venin. Kështu që ju dua faleminderit shumë.